Ay bombardıma bomba. Nasıl ki bomba tu? Hajde mbaje çik të shkopit, nëse do marrë një shkop tjetër të gjatë, që t'ja vëmë tu që të lyve pjesën atë përmbajtë, se rejtë edhe boja dëmë, mbaje çik të lyve. Hase përmbajtë! Në vazhë, së da. Qesh më qesh të zburi më rejtë! Së zuri me së zuri! O zoti ma! Kur nuk më pushoj zemra sot, nuk ka për të më pushuar ku. Usa gjuna! Jo, kus të pushoj sot, s'ka për pushuar kur, po kam thënën që memi im ka zemër të fortë, memi. Po si po si, të fortë. Po mime, po pse i qanë, ta që tu bëhë të lipin, pse i qanë? Po isha në gjumë, duke ndruar, kur plasi kjo drejt që po me që jo. Ua më rënë të pi, ka më rënë të mua. Po, që ndër ka qenë kjo që të paska tromaksur ka shume? Ua! Ua pun që i kam pare Europën. Ua e të mërshme! Kam parë gomar. Gomar? Gomar? Dhe qëfarë gomari, mori? Qa gomari me? Gomari kuqë. Ondrat me gomar të kuqë i kam tërsë të gjitha më dalin. Edhe mami shikon ondra me gomar të kuqë. Të gjitha i dalin edhe asaj të kuqë. Qa të e me t'i dalë? Gomari me gjithë gomari i së po. Uaj, lipit me sinceritet. Qa të bënde gomari me? Më vinte rotu. Rotu! Memi, memi! Shpas kequr me korbë! Më falë, kë gomari, mashkull isha pa femër. Herë më bëj mashkull, herë më bëj femër. Leri herët, në fund si të bëti pa. Në fund mashku. Mashku, memi, memi! Shpas ke parë, që amet me sy me e zesë. Po, digjo, me ndohu se mos ka qenë femër dhe nga qefit është dukur mashku. Mashku ishte po pëse përë. Po, jo me se ka probleme, në në shumë do... Hëna! Makarana! Makarona që për drejka. Mos u mërzisni zonjë, po do t'a reguloj në shpejt. Si shpejt? Shpejt, po, pa u mutur të një dy ore këtë i ka. Për dy ore? Shpresojmë. Po mos qajme, mos qaj, tu për të njipi, mos qaj. Po ku e gjetër, të koja gjetër, ku e gjetër? Ta kam gjetur unë, ta ka gjetur jo të mbesë Erminia. Erminia, thot, Gjilda, që shkjo, Erminia. Gotja keni vëna të Gjilda nga mbra, pëse tamam, tamam, mine e ka emrin ajo për. Buqe më të gjokë. Kur dhe? Unë po nuk e pash vajzën sot në koncert, unë do të qmanë. Eja, pasaj edhe mbaj një grua të qmanë. Se elektorët europian sot e kryojnë mendimin, pra sot me të dy. O hidemi në Europë, po mbetemi këtu, në këtë palovën përshetë. Me të bëhet të lipit ashtë. Si të vemi, si mos vemi ata, do t'a kryojnë mendimin e tyre. E kryojnë, mos si t'a marim dhe shumë. Si t'a marsh, të shi, si të dëvi t'a marsh, se të thash, si të vesh, si mos vesh, Europa nuk do marrë mundimit konsultohet, as me memin, as me lipin. A pika logaritari, po shkollajti bësh logarit atje ku i bënti. I zoti, është aji që dit logarisjetën Europë. Unë s'kam qenë në njën Europë, s'kam qenë. Unë derin kam shqitë edhe më pëllyhe. Ike dhe i tuaj gërqeres të luaj gjuar. Po, të me, unë atë e vdes. Unë e vdes në vaj, hajde, hajde, hajde. Hajde, tu di. Mirë, më ka nevoj, më ka nevoj. Se bejta. Jo, sinqerisht, po nuk kam zemër unë, nuk e bëjdo të më përshu. Po si nuk e bëndo, shpar jetë. Je burë. Ma po qëfar një? Më të shenj 20 e ca vjetë martuar, ako ma se ke marrë veshën që jam? Buqe, urdojt. Në bastë të donave që ka marrë, selektorët e Europian do të qëndrojnë në radhën 10. Unë bërat shmosë dhe gjitha 6 bileta për radhën 10. 2-3 dhe 4, 2-14 dhe 15 dhe 2-23 dhe 24. Kështu që... Mendimin e përgjithshëm të selektorëve europian, do ta marrim. Më falë, tu bëf të lipi se këtë sari ta kuptojnë. Si do ta marrim vesh se ne po që i folur
përpequen në një Europian që, a, Aziatik që ne jemi ku treqametin. Ske prirje fare për detektiv, po nuk e kupton se pse i preva këto 6 bileta? Jo! Tre buqi, do t'jemi unë, ti edhe Gjilda. Pse? Tre të tjerë do t'jemi përkthyes të frëngjishtes, italishtes, dhe germanishtes. O, do me thamë si gjo! Ne kur të vejmë atyre, do mos do të rrimë Peçevic! Peçevic, bile do ndajmi që t'ek autobuzi. Pastaj kur t'yem atje në salë, do t'qëndrëm shumë, indiferent. O, Memi, Memi! Si e, faleminderit, si të ka Lipi, si të ka! Detektive t'ka, Matahari t'ka! Të bete, kurda? Buqi, që pegojnë se nuk duhet të marri vesh. Uj, të shine do në shtu! E! Onda të tregojnë! Ore, gëlqere! Kurda? Ti shumë t'i gjatë e ke gjuën, zë? Ore! Ore, qymër? Ti ke ardhur të lyesh apo të t'i kjojnë biseta me botës? Të lutem shumë, të lutem shumë! Unë bërë shmos që mos t'i gjojnë asgjë! Po ju nuk bisedoni, ju lorini, da, që mbeu, dhe shkabë që gatë, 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 o, kam disa orë që po e studioj, ky nuk është bojaxhi. Jo, mos e diskuto, është agjenti njerëzve që nuk e duan vajzën. Ne nuk e besoj, nuk e besoj se me që kemi digjuar dhe me që kemi shpletuar pak literatur të huaj, retyre agenturave, retyre mataharve, nuk ka dalë në një agent bojaxhi. Jo, mund ke dalë në një gjeltor, në një berber, po jo... Që më ta rëzbita? Olele, boj, olele! Si, olele! Mos u shqetësoni, zoj! Mos u shqetësoni, zotri! Që mos, me gjitha të shqetësimi duhet! E dini një ose ato, aktorët e cirku t'i duhet njartat në gjithur në përshkall, e kanë të siguruar jetë... Avash, ti avash! Që nga bandej, zotrote? Dervish! E ti të qire që moti familjarish kemi qenë akrobetër? Ja të themë, unë jo të tërë kuptohet që nuk i placonin kushtet, po pjesa dërmuse familjes, originalin nga majmuni e kemi. Pa të themë dhe unë, me zotri, a të themë dhe unë, me zotri, se majmuni, zonj, mjetë figurimi ka pistin. Kërza unë kam të kshifti këtu që mbarnë të kekon të tërë. Edhe këte e dim, për luaj duar se duhet shkojmë në koncert dhe ti naturisht dhe shkosht e këllushët e tu. Hero, se ke një mhal me kulufër kemi, duan të anara. Tani për tani nuk kam asë i prokopim familia. Se? Jam beqo. Se i bënuar, për do të regulloj, regulloj me vo. Beqo? Jo, beqo. Si jo, beqo? Po beqo? Po mirë. Se je vënuar ka i shumë, të trote? O, pëse jam vënuar? Po kam njërësi pak të vockit. O, beqo. Jam pak pa shpizot. O, beqo, beqo, beqo. Ore, beqir. Hëmë, beqo. Pa, në po, në që ka shumë si, si nuse, ke gjetur gjenë në njërësi? Si nuse, të. Për nuse së është problem fare, zonjë. Êshtë mushu Europa me nuse. Dalë në ato në kërkim të sajde. Tek t'ja me sirin tjerëzve, tek t'ja put kraun tjerëzve, tek e qoj në shpiju, se për të lirë jam qoj e bashku, se për nuse, kam i tërguar pare, jam i shumëndër pare, e paske zhjidur problemin tjerëzve, e paske zhjidur. Kështu si që ka nisëm ty, jo koncert që nuk do të shofim, po nuk do të klejmë as gjumë. Po qëfar ti bej, me qëfar ti bej? Ta ra, haj se po e ra! Do shëradot? Se rase më re? Jo, mos më rinte, u e rinja! Fu që u bëm gazi botës, kemi gjithë ditë shumë me benevrek në përkembë. Pri që të mbaroj bëjaqi u e s'ka, pri që të mbaroj e s'ka. Ka dy ditë jetri vetëm dy shemen kalyve. Të lutem shumë, po më filloj në eset, po të tema. Në që të do të lipi të që s'plasim do të? S'plasim do të se nga dion lafe dhe nga tregon ke selektor të Europës? Jo përgje, po të mbeten dhe ata në gjithyshte tu, shqip pa pun. Të urdëroj, të mos më flasë shmë, se po më afrojnë lotët. A jo lotët mbaj, mbaj lotët me mi, mbaj se do kemi se pepe se, ne virë në moshe kemi që që. Sa është ora? 7:33. Ja më kujtimi thot 8 pa fiks, do. Ua! Që kemi? Buqi! Urdo! Vajza! Që vajza? Po mbaron koncerti! Po mime, ku bërë të lipi të shumë? Lipu Europa! Po mime, po që shqetsojshme, ku bërë të lipi, po mos t'i di në balkon, mama! Po mos t'i di në balkon me stresin e me shumë! Veja gjyne! Qiko! E
Se, do të marrë me gjithë gjyle, e do të përpjek për lejo, mora vesh apo jo? Po që kemi punu të atë, që punu të ime? Atë që më bërë ti mua! Atë që më bërë ti mua, atë që më bërë ti mua! Po që farë të bërë me, tu për e Atje! Duhet a veniri vajzës kurse ne rrime dhe luaj me një copë boja gjë. Iku Europa, buqi. Iku Europa, iku Europa, iku, iku, iku! Iku Europa, pitfu! Iku Europa! Se më të shmande me këtë Europë, mora vesh apo jo? Më të shmande! Më duke vedja klandestin shpitime! Mas më bërtit mua. Mora vesh apo jo? Po më, më stirme, më stirme. Po më stirme se, se do të gjoj ma ala e do të thonë pasaj Raul një pimereme. Mua më merë të keqen ti se do të thonë Raul meremja lipin. Mi në më ri, më ri unë, më se ndonë gjë, se më se shera parë, po. Që do nga kërkoj qupa në përsa? Kërko prindin ande ish, kërko prindreshën se i gjekundin për... Ti nuk e do qupën edhe ti. Mua mërë keqe, nëse dua qupën. Qupën e dua dhe në qipën të përse ty unë, po? Se nuk shqetsoj, po, nuk shqetsoj, moj se shqetsoj vetës. Po saj dhe po të nëmbes, pa e shdo nëmbes të dhe. Po ka opera këtu, ka estrada këtu, ka cirke këtu. Këtu? Këtu, këtu me kuda? Uno e qoj qupën e Europa për qas. Familjet po, që kanë një njeri që studion në Europë, tregojnë se janë me nivel të lartë. Po kushta tha, moj, kushta tha, kushta? Tu është si që themune dhe nuk e luan ashtë tobe. Franca, yes. Italia, oui. Gjermania e bëjnë kulturën. Da, da, da. No, moj, no, no, no. Hai, tindrindi, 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 tindrindi. Hai, gip, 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 gipi. Qëtar është kë gipi, mërë amë? Gipi, meni, gipi spanjoli. Ua spanjolli, po ku hynë Spanja në Europë, mërë e buqë? Iqë mëndjen, iqë mëndjen. Arova që Spanja hynë Qeqeni. Në shtëpin tonë, o hynë e dalin vetëm artiste europiane. O bisedohet vetëm për Europën. O festohet në një diklinje madhe në një artisti të madhe europian, ose unë pëlcas buqi vras vetëm. Ti kamës nuk i kërën? O di jo, nuk e halipja tek. Jo se halipja tek se nesra, pas nesra, vjen do një nga këta selektor të Europës e thotë Zoti Lipi, a mund të në elqo shpinë, mund si ishte edhe pa qira se e duan për shoqatën e artistëve të Europës? Ua, po ku ta gjeju në të fatë, o zotë në të fatë. O lere, Fatimaf, unë shpitime jam. Ri, si ndo zot e sot me benevrekë. Ka rasit të shtunave edhe pa benevrekë. E Europiani me njerë se mos ka punaj. Ja jet nga me njëzi dhe rindarka ju. Ba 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 ba. Ba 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 ba. E të shfar është kjo mërë bëqë. Da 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 da. Mimi, të lutem se i edhe intelektuale kem baruar të mesme për ndërtim. Bam, ba, ba, bam! Bam, ba, ba, bam! Esha ju, a ju Beethoveni! Wow, more puqi! Po ti nuk e ke iden sa bukur është flesh me Beethoveni. O, lere! Njëherë kam provuar të flej me Strausin dhe nuk kam për të haruar kur. O, lere, Strausi, me ti motra, a ju kur flesh e si flej me njan? Mimi, ma kje për dhe këta mua ti? Me, kje fjetur me Strauss në? Oj të fjetur, bile dyherë. Dyherë? Për kur kje fjetur? Para po, pas martesës? Njerë para edhe njerë pas. Ai, kur më morë në zborë. Bile mbas martesë e buqim ka qëlluar të pjeje dhe me grupe. Me grupe? Memi, memi! Të pas ka vënë për kapanone kështu. Grupe dhe çfar grupe shmore buqi. Ace of Base, Abat, ADC Din. Na, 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 mos mi kalo gjera që mua ti. Kjo, ADC Ria. Kjo, mos ka të bëj me atë shmundje, me atë flamën, me atë. Sida, sida. Aja, sida. U
Ua mërë e buqi që smerve shfare nga grupajë. Ska më smarve se s'kam fjetur me grupe veç të rritë. Do të vej nemi ty, do të vej... Me qëfar do t'i? Po qa duash ti? Me e kuinsat. Mirë. Me abat. Mirë. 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 Në një grup me qupa ka? Ka. Ku që është? Êshtë e Isof Bey. Po jam e Isof më vërë mua. Dhe me e më të. E tendrët morti tendrët. A du të laj zi. Unë së tërë do t'i vetëm jo i kapanon. Nëse shaka. Shaka bëjmë. Shaka bashkërtore. Po si të bërë, shpejt e bërë jetë. Hem kash ku menja, o me o peju, e... Ja, ma... A me marrë një ullë që i nakë... Këqire! Udo, qërë? Zotrote, do të këndosh, apo do të punosh? Ha? Unë kam i zakon? Qa? Unë nuk punoj, do të pakënduar dhe parecituar, zonja Mereme. Mereme, thotë. Meri! Meri! Nga e gjenë këtë konfidensi, Mereme ti! Ka një dhe këtë konfidensi, Mereme, unë këshu e kam punë faturë. Nuk është në vënd. Lëre portretin e mbesës në vënd edhe luaj tuar të përbash. Si, që ka mbeska? E mbesa? Po ku është mbeska? Se duhet? Në opera është, duke më pritur. Në opera? Hej, të shplatë të mojë me gojë. E i zotë është në opera, këtë do të sësnet. Së zotë është këtë mashkë? Jo, nuk mune, më nuk e duroj do të më do ta. Nuk mune, e kuptojnë që se duroj do të... Riri, Riri, ti e ke dhe zanat, Riri. Ua, nuk me do të në shkallë se unë ju dekonspiroj të selektorët e Evropianë. Silja! Dere mos e da Silja pare këtë me! Përë Silja, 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 Në përthamë për zate tua përgjërohet të randë dhe lidë. Te zememi! Ja... Gja që dhipi! Te zememi! Gja... Që bënë thamë? Te zememi! Gja që dhipi! Gja që dhipi! Gja që dhipi! Gja që dhipi! Urla! Qar bënë të të kemaruar akoma? Ma po të presi atë më e gjinda. Mua? Po, kam një siari. Qar siari? Do bëjmi me shpi? Parlamenti e aprovoj ligjin e ndarjes e pronave. Edhe qëar shpije! A më sa në Gjermani, mëj! A më ka në gjyshin të rashkim! A ti ti se shdo të do të nëzjerë Gjermanët për jetë, mëja! Las, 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 las! A ti partizat, kështë nga fjalli! Gjida! Do të tretem, të kulohem, në kalim të kam vëstate! Të pushtohem dhe të taluar ato hapëza! Gjida! Dhe zë, ua! Ajde, qile! Qështë kjo zërpisë, kështë këndohë? Ua, mirë dita! Mirë dita, si jeni si duke si e që në një njëri? Që nga si ma ti kërë? Boja gjilë! Mami, që prejnë ka i burë që nuk ditë me si të i vargje e për nga shurin? Unë atë dhe mërstinin, dojnë mësë për shikok shu, atë nga sapin që dojnë për jepin që për burë. Unë për këtë punë se mara, është prejnë të dashurin me hëngra në torë. Unë se prova dhe i lasë, sotë. Ja, shikok! Shumë mirë ka pëzën! Keni bërë shumë mirë, zë njëve, ka bërë shumë mirë, zë. Sepse dashuria, unë ndërpo, dashuria nuk mund të darë kur, jashtë ligjeve të sintaksu. Bravo! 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 Si shumë të gjatë e këve duar, zë të të të? Një, i kam të shkurt, apo i kam një jam bërë shumë nga furqa, faj dhe gjy! Bravo! Ku humët, mi tërë, ku humët, ku ta venë, ku ta venë, ku ta venë, ku ta venë, ku mirë duke shkjo, jo se di keshti në zjerë, moni. E në këtu? Urdo. Ku humët? Në këtu ishime. Salës, i peti koka prapa. Ku janë të mindrit e florës, koshin? Në kërkoni, ne? Po pëse ti, hyre në koncert, tes dhe flora, sot të ka qërë, e shkëqyë. O, në rëmë të pikë. Selektorët e vropjanë, mund të qeshni, duar trokisnin, dhe për typnin, qitë që bakit. O, se, bravami, pjo. More vesh në mëgjë për mendimin e selektorët e vropjanë. Kishë një mendje, në një mendje ato. Qar mendimin të se, ato ishin të gjithë tepër, po tepër të emocionuar. E di si fa a i italiani? Si da italiani, me si da italiani se kamera. Se un giorno, po, busserai nella mia porta, që do të fërë. E të ndoj, lavë të rojë,
qupa, bravo, gjeti! Po italiani, italiani, po si veçan italiani, më e kam të. Po që, Gjermani që pa? Po Gjermani? Po, Gjermani. Qa tha Gjermani? Pa po, Steingen mund të rënë të top? Qa ki të të? Në e paska shara i neve. Se? Steingen mund të rajta thene. Steigen Mutter, Germanisch dann bravo zu. Mir, mir kann wenn German zu mir. Wie ist denn ja Englisch? Ha, ich so. Back mal. Kann ich wohl bald kommen, kann ich wohl kommen. All the rivers run. Sie fahren. Wow. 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 Otra ne pika. Olele, olele, che feva a cambo neo. Oggi arriva e sarà. Oggi na per me sembra un po' pica te. Otra te pica te. Oi pagliaro, O poi che mi c'entra, ma poi che mi c'entra? Figlio di, si ho già surrati. So di stugnaia. So di cocorisca. Guarda. Pi, mua, ma mer, presta. Haide, haide se Të shtyp morrin, morë veshë! Ko kemi qëtër? Zot në qëllë vishtë të kërë. Ajtë kalë datën, ajtë të meron në atën. Tjetër? Mirë këlluaj e qesh me te. Tjetër? Êshtë beqarë. Ja. Tjetër nuk morë veshë gjërë. Ti e dite ze që mua muzika klasike më emocionon jashtë masë, unë fillova duke qarë. Qarë? Qarë? Ua, zot i ba. Ta mamë si unë se të një gjapë. O te ze. A i francezi më shikonte që qaja dhe që dite. Qaja dhe që dite do më zdo titri? Kushin si ke qarë si putovaç këti dhe? E kjeler me sy apur atë. Po mirë, po kur qave në sytë francezit përdore në një... Gjishe i gjera kështë, gjera në bërgoj gjera kështë. Më rafë, pika më rafë mua. Po si më doni nga më në zhëja, unë dike dhe më pjatë me zhëja. Ne, po ne për qarë të shumë. Goqi! Luqi zemra, po më zemra, po. Zemra do pitë sajnë, zemra s'kemi që bajnë. Ti kujtës ato zhetë, ma e kej qetru, ma e kej qetru, ma me, ma thua, pjangji. Po e kujtë pjangji. Pjangji, pjangji. Ha, Flora? Flora është me atë pra? Me zhën e Francës edhe me një kompozitor. Ua, Luqi. Ua, Luqi. Vajza jonë shëqërojt me njërës shquar me zhën. Me zhëzhë. Êshtë në i qikë simpatikë këzhë. Kush mjaj francezje? Uo! Si gjagji lipi. Gogja i mirë pas ka qenësë. E di kush ishte i bukur? I bukur ishte a i kompozitori. Si ishte? Si ishte? Ta mamë si klarë ku ti bëllë të pulli. O, mërmi, mërmi! A i bukuroshi! A i që erdi për jatë koncertin, këmbe qëtu na, na, pas një bens. Qiko, kujtë e se nga troni që. E troni me undë, troni me undë, Artikull. Po s'kishte vend e mbeti vetëm njoftim, pa. Se qere, qiko, republikane, në republikane. Ju bëf të mali kur falo, zoti bat. Ndarja e prona... Po që ndarja e prona... Nëmër kujke, kime... e ka nga daruar gazeta. Se qere, Erosi. Gazeta me mire javës. Êshtë gazeta e puqit e blenë gjithmonë këtë. Dhe gjoni se të shkrua. 20 vjeçarja u gjvesh për... I oqi! Jo, pasaj e paqe e pane dhe i qoqe e jo! Nuk janë që të, po në kanë thënë që një person
në muzikë, një italian, një si kishte emrin. Si kishim se mos dëgjon ai punë Enrico Soldi. A Enrico Soldi ka bërë një biografi artistike Florës. Se si do t'jash problem sheqere, një zot e di. Ne vetëm kaq mund t'i themi. O Rico, o Byraze, grazia prej teje e in bocca al lupo ande nga Brindisi. Sheqere! Noi gra, vom se pocirojt edhe një film për Florën. A e keni marrë disha? E po, Steiger mund të rundë lë topen atër. Një aftë e mbure cupën se është turë, po bëm gazi botë. U është turë, sot? Ma të e lëvdojnë Europa? Mu se lëvdojnë papi që më këtë dhe siguria mundë. Ska Europi, Europi, Europa, Europa, Ska Europi, Europa. Të shkojnë Europi, Europi, Europa, Ska Europi, Europi. Duar historinë e muzikës europiane edhe dëgjoj budallëqet e një bojaçi. Po ti çfarë bën? Ja po bëj çado karriera se na i kërkoj nesër në dikase. Po unë të thash të studiosh historinë e muzikës. Së mësoj dot, më së mësoj dot. Po se randa jo. Po sa njerëz se nisi me artistë, po jam punë të çupë. Do të bëhe Buçi, familje artistësh. Vajza ka filluar të shoqërohet me njerëz të shquar të artit. Po. Ai kompozitori ka filluar ta çupkis vajzën. Nesër pas nesër na vjen këtu në shtëpi dhe ne të dy duhet të dim të flasim dy fjalë për arti. Shiko, me të bëftë lipi, a i në qovë se vjen, nuk vjen të qukisi historinë e muzikës. A i vjen të kojtorën e qupës. E, do të qukisim ne atë. E, po. Po e tani se karau puna. Ne se tim se i kujteshte, nga është e, gjë biografi ka e. Shta duhet biografia, nuk e të gjove gjindën se shpartat. Ashtë kompozitori zoti, dhe kryesoria Buçi është i bukur, si artist film. O, lere, se që për vitrin, për kalupe duham në atë. Në borës për vitrinë duam për trampolin. Pse? Se do ta marri çupën tonë dhe do ta hedhi. Fio! Në pishin. Se mos kajmë nga trampolina në pishin, një ka. Në mënyrë figurative, tash mu në mes të Europë, ku është çupa? Çupa, çupa ka gjashtë orë, me të të mbaroj. Po, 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 Gjilda, çupa, nuk në soldi a berë për fesë. Po mi me do t'i si jelë, Gjilda, ftesat. Ftesat, në që. Qa ftesat? Ftesat për ditlidhjen e Florës. Po, po. I kam porositur me barak të verë, me një lule të bukur, shiko, nga fil të kuqër. Shiko, me lejtë të bëftë. Dua t'i bëj për shtypje të gjithë. Me i bëj u si duash, po t'u bëftë të lipi. Shiko, nuk ka nevoj për ftesa. Mlidh ka la balekun, i njoftoj njerëzit gojarishneve. Me gojë? Me gojë me. Po ajt di ti se kush do t'vi në diklinjen e Florës? Di unë se mos t'gini thani o mua. Sot ima, po do t'vi njerëz të shquar të artit. Do t'vi kompozitor. Do t'vinë ambasador. Jo. Atë she kulturore. Po se me leje që në kanë? Po, po, do t'vinë rastileve. Do t'vinë nga shoqata, nga partitë. Nga, nuk e di, do t'i, do t'i rastin e të gjithë i dua këtu. A tangërt morti, tangërt! A tangërt morti! Mirë se nuk të rizit dhe në një formacion të kaskave këtu për ndim. O e shkreta unë, o e shkreta unë që më ka zënë rota bishtin me këte ignorantë. Po mime, qdo që e fut bishtin nga rota i me mirë në Kjeri u nazës që të është ka dënse, ka flukës makina, edhe përqëndro, kur të dizet ajo, grua e jeshile, atër e kalon. E të mërë, shme Buçi, mua po më luan të beleku kohës, kur se ti më bënë stratës këtë tërë. O shpiti, o shpiti, nipi, po më bëjë shaka, më bëjë shaka, po bëjë shaka, o të bëjë të nipi. Ajë po bëjë shikë. Ajë me po di qikë, e mire lejë për ndashtë, po të gjë. Po më kuftoj, si do të apëjmë këtë ditë lindje me tërtat pa njohë? Më falë, lojnë nga tanët, ke ndërmën të trasë? Nga tanët! Nga tanët! Në asë një mënyrë, asë nga të mitë, asë nga të këtë. A mamin ti, mërë. A mama! Dëli mama, mama! Mamin ti, mërë jam e detyruar të ato. Që? Se ka të kompletin e pijxanave me dragonja për nesjo. Do t'i habis në kuat. O lere, se nja 3-4 dasma që kam qenë unë, njerëzit... Ka njerë mandin mës atyre. Dragonve japonesë sa teme. Po mirë, po më falë, po i ma qequa, që s'ka dragon japonesë, po vetëm pulla dhe këndezë. Qeqo, nga së një mënyrë. Pse? Êshtë një fshatar, a i me një gjutë pak dëmër që do t'filoj nga romuzet. Shanjëri në shatjetrin, do t'na fyën e europianët. Pasta e ti e di,
Se po të erdi qequa këtu në shtëpi, mami im nuk të shkep. Më fal! Më fal! Krushë nuk njoj njëri tjetëri, u vetëm të tëmë dhe ti matë kam parë. Për këtë mos e kam në fajnë unë? Në më jo, se ke fajnë ti, fajnë e ka jo temë, kizi. O të mos o kizi. Po që? Se ke njës me ne fshatarët kizi. Në du qënë për të përqënë. Mamin tim, mos ma zur në gojë, more vesh apo jo? Ashtu? Një akuri dhe dërbardhë, 20 e ca vjetë martua në nja, 3 vjetë ka që mje mua. A pika, ignorantit, ajo është teftot, është europiane, është teftot, po? Hajtë përvullon, hajtë të nga emri. Qizi. Si, sigur të kam rritur qizi në përdhemë. A me se pëshaka, pëshaka, pëshaka se unë në vjerën e kam në vënd të njerë, kësë të dikjo. Ube, si ube, a i thrasim edhe ata dykshu, ta bendit lindjen kështë. Nuk kam halin e tyre tani, ti merë vesh. A s'ka halin e tyre? E po të mbi dhe ma dhe pra, po së erdi qeqo a këtu, të tëmë asë në hyre tiranës nuk e qasë. Voqe. Kurdo? Të jemi realist. Të me? A i qequa jus, nuk i plotëson kushtet tjeti ftuar në këtë darë të dhe pikë. U me qafsh, po përsa jo, kizi të në qa kushtet plotëson kizi. Ua, mami! Po mami me mama, do të ti numëroj, buqe? Numëroj? Një! Urdo! Ka studuar me këmgulli autor të lasht edhe flet me kompetenca për ta. Ua! Dy! Ka një gjyshi ka studuar për mandollë në Stambol. Po që në Manadolli, Anadolli të gjyshi të në të dërbarë. Është një fakt, Buqi, që dëshmon për originën e familjes. Ska nevoj dihet, originari nga majmuni është. Buqi flas për originën profesionale. Në, më fakt, e që kuptova, he. E treta, ka të kompletin e filxanave me dragon japonez? Po. E katërta, di pak frëngjisht, jo. pak po, me një shqiptim të kulluar, pak i zjeni. Ue. E pesta, urdo. Zërit të sajtë dobët jep një kumbim bombastik. Ua. Doma? Ja zdua me. E skama. E po t'i gjohet e, ato, që plëson e i, që e t'voj, e para, është veteran. E jo, t'i kemi qëruar e sapet, veteran në korin e preqve. E dyta, rakim. Na, ka fa! E treta, unë s'kam qenë, koptohet, po mamaja më ka thënë që në rini, babi ka qenë që kje fli. E katra, kizi vërgjish, që e qua, jam shqep që banë që. Pastaj, kemi dhe të pesën e të gjashtën, po, ja sekrete familjare. Më dëgjo mirë se përse nuk e ftoj. Se nuk dua që europianët ta marrin vesh që ti origjinën e ke nga fshati. E po nga fshati e kam o i leme nga fshati. Lushnja jo në qytet e asfati. E të hengër të morti të hengër. Të hengër të morti. Po edhe Europa ka fshatë, bëdolla. A pika, Europa thot. Fshati Europës është i mbushur me grada qela, me disko klube. I love the movet, movet! I love the movet, movet! Ande, ne do të malkosh njeri i duaj të rojit gruaja në këtë mosh. Jo, se ato kumbujt e kastravecat në ato, lafte, nafte, lafte, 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 lafte! Nuk ka nevoj t'im bjeli në ta kushqim, se ka në... Kanë makineri të tëra që i prodojnë pap, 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 në kaqë, në kaqë, në kaqë, po të tëra. E, në kaqë, aqë, edhe ti mi dhe me ndjenë, vërëvesh, do matën kaqë ka sraveci sa duash, nuk kanë. Dikjo, po, sërë, në qejë që a këtu, unë sa teme, jathu i kemët me mashë. Do të bëjt ashtu si që të më, edhe pikë, morëve shumë. Êshtë në emrin tim, është në emrin tim, shpia. Buzilia. Buzi.
Cecilia po mos na kanë dëgjuar duke u zënë? Po jo, po ne ja bash po flisim. U çik qesh një çik. A buqe, a të bëth të me mi qesh një qik. Si shdo, nuk qesh do. Lash në dhënë, bëjt që të duash vetëm qesh. Po së më njerë me nuk më tëtë, si nga bëjt. Se me mi, po më pushon zemra, se i në gjitha frymët me një shkallë. Sa një? Shkallë, brak, lo. Sa me? Lor, isi se më qëri. Nuk ka ndonë gjojo, është ati poshtë, me atë kompozitorin. E di që kemi ne? Fikim drita të... Bërë! Me të me të... Do përgjohen qifte! Bërë! Ka balkoni, ka festë, poshtë nën plate. Da qërime vajtë dë tonë, po të disi me. Dashurin e vajzë sona, po sa u diqti me. La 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 la, la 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 la. Ua, ua more buqi sa bukura. Ersir, këto poqat e neonit këtu në rukë se që t'japin një gjëndjesi si në novellat e Dickens. A, jo të ze, kjo t'kujton e gëdë më pason. Ja! Se besoj, kjo është atmosfera e Alfons Dodes. Bravo, e kam thënë nga njerë buqin ka mendime gjeniale. Wow! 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 More buqi! Po kjo që nga brun! Edhe qa pasat? Fatima, familia jonë ka nevoj për bruna, se jemi gjithë ku qonë. Po në i s'prish punë se dalin fëmit ku qezim. Më bë, se të gjova ca si zëra njerëzish. Mos janë prindrit e tu? Saj turqë që është kë kompozitori që që... Shka se erë të ratu, ja? Rrisi të... Rrisi të... Unë të ramë! Në prova, nuk ishe mirë. Më duke se që nga në që ti pirë. Edhe tani më duke shpak e zbetë. Gje parën si, po i të konë sa lekë. Më base të duke më këshu nga dritat e nëmë. Ska mi sot kjo, që këmire e polikronit. Ba, grnace nga fisi semës ka njërë. Papi. Ka? Ado? Ka pra? Partiturat. Esta. Do, do, re, mi, do, re, si, do. O Zandri ka muriu. Shkojnë të kërqoska të pranë, ama i tasë ashure. Zandri, i kam shuminat, djep janë ashure me tasën. Shkojnë. Qërë të manimit? Së leta pashe se aji ishte mirë dhe kur fapë që që nëzori një sigarushte. Mi për pasaj, i tha jo më hajë. Këj tha s'ka! Mi brava, qërë! Na treme! Në tromakse! Bo patrokitur i pjesin! Stop! Më bani, unë erda ba... Po që ka marrë dhëmë të më? Që ka në shkopi me të dajte? Ku? Erë po erda të shikoj se si ka marrë të mure, po mirë pas ka marrë se... Ja me rakni u në zonja mireme! U të më pani, po këshu e kam pasur në patoru me Edon... Këtu e kam patoru, më doni të kam patoru! Mirë pasan ma, mirë falemderit. Falemderit shumë mirë. O, gjitha, këtë cipë. E qërën të zemë së bërë? Boja gji, po i që nga qepur Erminis me pompë në dorë tjetë. Këtë qi, hajde se kemi halin e qupër. Si, orde. Kalojnë qikon? Urdo, vazhdo. Po që ka kemë qikon?
këshirë të të gjokë të ti. Mos eja ka shpesh se ke filluar të bishë në sy, mos më hap avaze me këta, të lutem shumë. Por nuk mund të rritë të patakuar me gjithë. E kemi lënë vëndin e takimit, orën e takimit, ditën e takimit. Pa e di unë vëndin e takimit, orën e takimit, ditën e takimit, të tëra i di unë, po. Ishim pranë dasmës, ku shdo gjohë përmys, si me dorë. Si u përmys? U përmys? Parlamenti. Qa parlamenti? E shtu u apatin e ndarjes e pronave edhe për 5 vjetë, pa. 5 vjetë? Ja, zëmartoni? Ja, absolutë. Ua! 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 Kam edhe një variant tjetër. Çfarë variant? Atëse, a tregoj këtu onde. Çfarë? Urdo. Urdo. Rat te kabina më? Ç'të bën? Ç'ke bë të më? Urdo, a zënjë? Urdo, ani. A se tani? Hajde me mi. Hajde me mi, hajde. Hajde me mi, hajde. Çef me mi, çef, çef. Çef. Çef, dëgjoj tash. Tash. O i kam gjamat një tjetër unë, o më duken dy trampolina. O mos kime rakë se këtë trampolinin tonë e ka palosur, kjo tonë e ka bërë. A ma të shvet budala në gjithë? O budala që unë kam eksperiencë të madhe që. O nemi, nemi! O asi qenë kanë këta! O nemi, nemi! Shkullë nga pinën, nemi! O si qenë nga kjo kulluka! Në ripën! Nimi, ja zbathi! Nimi, nimi, këta sigur bëjnë keq! Qa është keqi më buqi? Keqi është gëllë mos më nëze! Nimi, këmë duke si erminia mëmë! Nimi, ku e ke mesken, nimi, ku e ke? Boja gjipo, ja gjipo! Ilën ka pompës për mrekëmi. Bekshu. Ja me shumë, ja me shumë. Gjitma goshtë. Ua, brava gjitha. Brava gjitha. Mirike, shumë mirë. Mami, kush e ka shpikur këtë modën? Modën? Po modën, gjithë botën Franca e shpike para të zë. Me vërte. Ajo është po modën e para Franca. E lumë të Francës. Po ato shkenstarë pa Amerikës janë për kaqë gjelosë për të shpike Francës, sa që kanë zirë një metodë të rejtë. I këthejnë të gjitha gjyrat për së prapëri. I këthejnë të gjitha gjyrat për së prapëri. Po, bile dhe hënën me jytë duan të këthejnë me përposhtë. E dhe hënën me jytë këtu të këne? Ua, sa që. Opa, ua. Del njeri u shëtitje kur pap të konju. Për shumë, Jupiteri. Shkemi, ylli bukur mirë jeni? Mirë falim dhe ju mirë. E keni parë gjë mërkurin? Ashtë tek beautiful i me afërditën. Sa që vërst të vendoj njeri ju me hanën të fotografohet për të. O të zë, e diti që këte jetutje, njerëzit në dojësit mos e për para. Si dojësit? Me kokë poshtre? Kështu që nuk do konsumoj ma asli pal këpuc. Në vend të këpucve do konsumohen dërashk. Ma, po bi, po si do të ecim njerëzit me kokë? Ja e dhe kape, shfarë të parë. Më kërën pra këmën. Edhe tjetërën. Opa, edhe tjetërën. Me komparsita. Komparsita. Tre, katër. Pram, pam, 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 pram, pam, pam, pam. Mi qapsh, që u da po moj dhe u nje? Hajde, stresë, hajde. Tre, katër. Edhe tjetërën. Kape. Opa, edhe tjetërën. Tre, katër. Pram, pam, pam. Më dhësot që dajtë në mërshme. Imagino buqin me këmë përpjeti. Do dalin dë njërës? Po. Zdo kapen më krap për krasi dikur. Po si do kapen? Sharë për sharë! Ose, eze, do takojnë dë njërës me njëri tjetëri. Po.
Do t'i thot njëri tjetrin, si e more? Si e more? Jo, jo, s'ka ma shumë. I se re, mo. Si e more? I se re. I se re, mo. I se re, mo. Ashtu. Do t'i thot tjetrin. Mirë më mirë, po kemi pas shumë punë. Rëmi, rëmi, o këmi kesur pa më shumë në punë. Rëmi, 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 o pësën për mishë. A, u te zë e sur për mishë. Mi kesur pa më shumë në punë. Rëmi, rëmi, o këmi kesur pa më shumë në punë. Ua, e da po bërë një. Rëmi, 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 o këmi kesur pa më shumë në punë. Tërka. Remo! Rami, Rami! Op, mi ke surpa më shumë në mu! Do t'jemi të parat që do t'a shpikim këtë modë ja. Në Shqipëri! Do t'jemi atë jemi! A to shqip... Top modele! Ua, bëm sfilatët e zë! Personalitete, trata ambasador, konsulator, afarist, artist, edhe me emin pa bijuterin nuk shkon. Prandaj do të blesh lipi ty nesë në orën 8 një 6 varse, një 7 dyzylyk. Sa kishtë ake? 10. Jo me gjithë të kembe. 10 një, 10 dy naza do të marrë. Edhe një dy ripa se së të mbajnë, po të bje. Qibu, e kësë qëtë më shumë, se kaqë shumë. Se kaqë shumë? A ne du, lëbëjmë a angët ytë dhe pa. Ytë dhe pa, në së mbryllë. Nesë përshmë, ajë, din, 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 din. Ajë, ajë, Miguero Sanchesi, ambasadori spanyol, e ka kostumi blu, me mi votët blu, nuk shkom, s'ka përpjasi, s'ka kontas. Rëmi, rëndaj. Kur Miguero atë këtë veshë kostumin e zi ose blu, si ta këtë, me mi shumë ember, atëherë, lëmi të dytër, kur Sal të kërkoj nga Flora të luet diçka në Nopja, Nopja? Detrimis do të lozim arjen e Don Basilios nga Berberi Sevilles.
Au! Është Cipuni. Oj! Në shtë Cipuni, Cipuni. Verdi, rdive. Je po Rako Floqi. Filojmë? Filojmë. Nita. Rëmë. Tre. Tërka. Katër. Treni më gjane. Apo së është edhe koha që levizin shumë. Hypin e zbresin, hikin e vin, nuk ishe do të mesy se të meren mënd e kokos. Na gjithë kjo levizje, do më ketë levizëm i qikë tansioni mua. Oh, po s'ka gjë. Na shtit do shkojt e qupa, do pinjen ato adelatet, dhe do më kaloj. Sa ko bën pa ardhur të qupa këtu në Tiranë. Sa pas ka ndryshuar kjo Tirana me gjane. Po Europa, pa ma Europë që n'ka bërë. Ha? Ja, me po këtë do t'jetë palati qupës. A me këtë do t'jetë edhe bunkeri këtu që n'ka. Ha? Po tortu në këtë e blejë me gjane. Po këtu që l'am bushur gjithë kjo, s'ka me të keqe. Ja t'pjus të qo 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 këtu një herë. U, sa e lopri. Shko, shko! Më kini pa një gomarë të murën pularje. Po që bëjë kjo i shkretën, oq me lodhe të rgjitë nga kamët. Kër! Më ka rirë këtu të kjo barana. Jo, kjo që nga barana telefoni. Po që bëjë kjo i qenëm, rushko! Kër! Oq me lodhe nga kamët të i shkretën. Ah, i varpi që loqe. Hamane më ke pari në gëmartë të mërë. Nuk e ke pari. Po që shdo bëjnë në amane. Qa e rëvje këturë? Vequrë! Qa më rëtë të? Njëre! Helaq! Sepër të punë jam bërëtonë, e dëpsesë. Kua do të gjenjë të diskretu në dhe? Rushko! Kër! Qa përra të njërë? Hajt. Hajt se të regulloj ju më tjupë, hajt. Ke faj tjerë, jo? Ka faj unële? Këtë malë ty në kasaba. Nuk të lehet jere fshatje të hanë, mu rizat hanë. Mos pa tu në kokës e të dhash, shumë mërë vesh, mërë atë. Tu! Ke karakter me vete të poskaj. Qa qeshi, jo? Nuk u zonë shikoj një femër se plasis të palë një këtë. Eja zekë të qoftë. Qa do t'i them sa të shogja atje në fshatu kur t'marë vesh baka bëllegjet e tu, ha? Ti do prishesh me të të shogje, do më ndash edhe mua nga krushku selfo. Ha që s'ke fajti jo. Po të mora nga me vete u. Jo, po t'i të tur pronë. Kje fajti? Qa shikot? Ti mendje e se kështu si që ke zanë ti, ka rëzik të hapën shqidë në fshatër. Hajde. Hajde se si jemi për kasabane, këtu nuk të shesë syri një dorë bare i tu fjonsh, është mushu kasabaja plot me na ato kioska ti thonë ta. Po dhe si jemi mirë atje, ohoho për bukuri, jesh i lek dynjaja, larkëre nga gazetat,
nga partit politike. Larkër e nga trektare matrapas. Shkurte sapi rushko vlaj, në fshat çdo gjë është e mirë dhe e bukur. Qa shikoti, pra për femra t'i është? Igor, Igor, pëse me ty do mere mune? Urdra moj, qaqeshe! Po i t'ishtë një gëmari, uri? Pse moj ty të paska parkju rrushkulli ime? Ke pjasis të palurje? Qa thua të ore rrushkulli? E moj gëmari, gëmari, kështu ma qojnë. Po është një zhjurë që rataj, të gjitha i kupton, vetëm goj nuk ka. Se më ngriu qa. Të mora vesh, të mora. Qar ka udo? Thot për ty që je zonjë lezeqë. Shati që duket nuk do ka lauz, po... Asuash. Qfar ke aty në torbë ti se zgjeta gjona? E, unë të unë torbët kam nga dy kokje mollë. Pisho pak? Burdo. Të mira që nga në sajke kile... Nuk ishes. Pse? Po të mjafë këto rozat i kejnë qafët. Ua, e. Po që nge plak në tukë, zotrote, pse s'dua, a? E, po na fshati jemi në më qupa plak. Doktu. Burdo. Bagojën edhe mos më thuaj mua qupa plak, more vesh apo jo, mora thuaj. Po që i zdo zotrote të themu qupa shpatia? Jo, deri ka ro. Në shu, e? Pika plakut, po në del puna dhe me ruazat e grave, pale. E nuk janë të grave të ato, ma jo, janë të qupave që të ti. Oh, e po kur ma heq, vetem për qup ti, pse mos të heq edhe unë për djallë simpatik, me. Dijok tu ti djallë simpatik. Urdo. Pa vështroja të udhën tënde se sta kam gjenë se mka ardhë shpirtit majtë hundës, hajde. Vështroja ti udhën tënde se unë si pas Andresës këtu e kam shpinë e djallit. Ik për kokët tënde, ik, se do na shikojnë tokë e do thonë pasaj që i thurë trahti plakës. Ua, jo kështu. Urdo. Kontrolloja të fjallë kërin zirë nga goja, nuk jam shoqja jote, unë jam zonjë grua. E, kështu na ka lepi zonjë grua duke shti tokë. Gratë edhe tjepri nuk shikojnë me sy, provojnë! E po, një plak të tilë fshatar, biçimësës dhe aventurier, jo në shtëpi dhe lagje, po dhe në kontinent mos ta keshë! E, të mora vesh, të mora! Sa këtore? Po, për ty që je kuqke lezeqme! Po! Po, këtu, një të fshatar dhe dukesh, sikur ke maruar shkollën e vakabondave! Su, e? Lë, manjak seksual! Beqareske stagionuar. Hajde rushko vlaj, hajde. Kam pare s'kam parë, po një grua pjarë që ka ikur nga vahti. Edhe i ka i vajtur pyta në kartë. E kërkon të langoset me gjingla mingla për ben element të pasigur të shokirin tërnë. Po hajde ti se nga vajtimonë. Hajde, hajde, kërë kërë kërë. Rushko, rushko. Rushko, rushko. Qa e këti dhe? Shtëpi e këja po kino marë? Jo, po këndonim, po këndonim neve. Që se po këndonim? Se këndonë burin me zikrave? Nga një jeshu me raste. Pu. Aje! Shke faj tjërë. Urdo. Që vëdha shkoll tjërë. Nuk të lash atje në fshatit hani lurizat a kebër të lopë. Qa qka? Ullu njero, baba, dhe pas taj poli. Do të shaj! Pasaj të ullu! Ku? Ku? Ku do ullu? Ma baba, ja, e rrugë. Ku? Se po pastroni. Një minut, lirojmë. Lirojmë nga këto këshu. Ullu këtu ti. Shkemi, si, misalë. Do kemi e qëtë. Si ke qëtë. A e lipi. A kur të shonë në mjës të grave, ti me këndor, më vjen ti kërkoj të falur a laut, ti të bera gjusëm burë e gjusëm grua. Jo, qëso? Gjusë jema e nëse. Rami, më shumë Rami. Ka më? Rami i thot mira jo. Më shumë Rami i dira jo. Na falë me gojë më njëse se na bërë qefi në pleqëris. Se ja kështu u shumë mira për bukurin. Mirë, mirë. Pa këndonje, pa kërcënje. Mirë, baba, mirë. Vëtë ma që atë keqe gjërë si ty mo.
Po sa mirë mi ngri ke kemën, po. Po më mirë se jo tebë, mo. Hajde te gjysim. Hajde se më ka marë mali gjysim. Po ullu me ullu. Hajde më sërë ka dhe gjysim. Po ullu me më qëmi ngrash. Më banë mendë kur këndoni ma ere ku ishe e vogël ti me gjysim. Tuj, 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 pulat e detita. Tuj, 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 po, pulat e detita. Tuj, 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 po. Tuj, po, banë njerë unë pa. O, të më përftë të gjysim, kur bora telegrami për ditë linje të dame. O, të më të të E pas të lajmëruar të të të. Për që me jo këshin si ka ndur vetë. Dë borë më për zemra dhe liti, edhe nuk më përganin kamët këti ikë. Ama për ty më është orka dhe gjysi, të bëf të gjysi të syri tenë të mejtë morë. E këtë e tjere, Lipi e mora u me kasapas. Duke qeshu me njeri syri, duke qarë me syri tjetër. E Lipi, po kjo qupa që kakariska si pulsjerave të të. Mose është ajo, mbese sa të sonje tjeri ma herëna. Ajo, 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 ajo. Ajo, mashallah, sa që nga përra ajo. E, po vetëm 14 vjeqë ishte atë. E, tër ditën ha, është bërë si putolla i gjatë. Tamam, tamam, mos në ka u plak. Po, që përmi këti maj, nëse. Ajo, papa, një minut, një minut. Ajo, akoma nuk shmartua një. Nëzitome, nëzitome qupa, që nga evonuar shumë ti me. Shoket e tuaj kanë djemë të ushtarëmë. E po pasajo e Lipi, meni po u pojtë, po edhe do shkundra i. Shkundet, mu për shkundet edhe nga fshati. A më nëjë po sa kusie ma dhe... Vapë, shvapë, do të vesh në banjo, të bësh një dush. Jo, e qa, da. E më këlliroju ti t'i ngarkuat. Hajde, Lipi, hajde. Hajde si pas kanë zbardhë kumblat, hajde. Si u pas ka qeshu buzaj. Hajde, hajde. O, nëse. Leroj që i ka të hejt betë maj se që ka vejnë plaka atë. Që deshe më babane i kemi të tëra. A shu, ha? Po po nuk i deshe ti me përë, ha? Abash, abash. Nga duen, janë nga fshati. He. O abab. He. E të t'i e bëj një pekat. Sa më? Më jese mëse mirë gabim t'i jo. Kafe, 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 kafe. A, jam i lodur dhe ma ato shpirti i ka ve. Jo. Në mbushe dhe nga jë. Të madhe neve. A, shdo edhe. O të madhe, he? Të madhe se? Do pim nga një me baba se zmajnë majnë që përshkemi pijë. Ure, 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 kam lidhu poshtë balkonit. Poshtë balkonit? Kuda të lirë? Në me qatese? Të pengon dhe transfikule? Po, gomari, më qëtese në me. Shime qëtese? Unë ata kam shok, ata kam vetu. Se më u kërkom benzine vaj guri? Ja, më benzime për shturë më. Marin unë! Hajde, hajde! Hajde të marqat kërgjë të palë të shkaderi! O të pusë ato pysë ka të vonde! Ja, më pysë ka të vonde! E, lejme një shime gratë! Uaaaaa, paska me hamë të kohë të hamë! Ikon e treqë! Uaaaaa! Ikon të rahë të pinë të rahë! Ikon të rahë të plakë të rahë! Uaaaaa! Ikon shë një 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 një! No, hej! Shushka! Shke maj të sanë sanë që ti më rëmohë gomari! Pra, më dole për para më rëjë sit! U jetë sënë kruje në për kasa baje nuk i në drituri! Ua? Jo! Me sigurit ka humë burri ty! Jo ku ti? Kurda? Burrin ti? He? Ma se zër me gojë, se ka 20 vjetë që më ka vdekur, mora vesh mora huaj. Të rënë që vetë, edhe ati i qoftë dhe u liftë. Po la shi, përndia ja merë gruas burrin nga preri, kur ajo s'ka qa të bëjme me te. Ti ka plakut. O, mama! E? Me te po do t'i se do? Êshtë një e një ura ime. Pasi së vjen tur, mërë një copë, plakë, fshatarë dhe ju përshëllen grave dhe botës nga balkoni. Mërë të shmë paneti mu atë shushkën të ndë atë jenë qatë. Jo to, magojëm o temë, magojëm. Shushkë e vetë për tjeri sa më gjithë disë ato beqareskat të përkasa pamë. O, zotë me të bisedoj dhe unë pa duke shi që qëmonak je. Jo do, mështu se konaku me gojë, mërë vesh, mërë atuj, ashtu te, plakë, kuqë, me njura.
vashti. Atje ke bëndi ti more plak banal. O, vashti, do na tremsh me pulcin ti. Po trem që t'shkeme ato. Pra pa djelit nuk paske vajtra? Una? E, vetëm nga unë hiku. Hiku po tem. Va? Hiku. Hiku! Hiku! Se mu qepe si dhendra pas boleve tasit. Kësht kulmi, me ty nuk mund të mere mund, tani me ty do të mere vetëm policia. Bravash! Barvesh, plak ignorant banal. Ja, dhe qaresh ke stacionuar. Policia! Ja. Policia! Rendi! Rendi! O Rendi! Ja. Ja me kush këmë telefoni. Alo, 19-a! Një rast me një plak fshatar vagabond. Po po këtu të kabina telefonike po ju pres. Do më trak. Ke për ta parë vetën të nësonde në televizor të nga zëdhënë si Rendit. Na! Ska është të më bëjë Rendi publik mua. Do t'a shumë. Jam ish persekutuar. Edhe ti na doni persekutuar? Jo po talë. Po mirë tëre. Unë thras kaskat blu se Afrike. Kaskat blu! Kaskat blu! Kaskat blu! A ma kështu vajti më nga? Ma kështu vajti, fshatar! Të rjesh dhe una ta takije blu të mitje! E qëfar e anko takije të blu? Stampistat e fshatit tim! Ua! Po unë thash ta gjerim me kosesus, poj! Oh, bo, bo, ignorant! Separatiste! Ignorant! Pase ta regulloj unë! Ignorant, banal! E pësës! Jesit! Fshatar! Ikojte, ikojte, me qajnë kockat. E sigurit do bjerësi. Ama, shurak i madhë është edhe kjoj marshje kushka. Maj pa nuk të pjeta me kushka. Kjoj s'pjet e mbrantim. Jo se u pëndërova vandina. Ja përpikim të natës i kaposhi theru. Apo nuk me tuturoj dhe ato të shkreta endra. Brem këtë jeti krushke, kam par një endrë të turpsh me unë po të bukra. E di si mu bëmëje? Si kur ti jetonje në ato ishujt i ordigia si i thonë. Edhe herë më bëshe si krushka, herë si mbretëresha kalipso. Herë më dhishe se si mbretëres, herë pagje fare. Jo, pagje isha dhe unë, po unë për para i kisha marë masa. Kisha dhe një nga ato letrat me vlerë që parlamentit të dërgohet e të një. Kur unë të dërgohet letrën, mbeta pagje fare dhe mundohesha të mbulohesha. Kur ti fap, të dërgohet dhe nga ato ushtaret e tua të më banin duart mua. E kështu që pete ku në krushkë gjani film papara. A si mbaroj film, edhe bere me mua shtë deshqeti, me dorzove në parlamentit me ikin immunitetin me. Ti kjo këtu, do të mbyllësha të goj? E moj po endra janë më lumave pëse prekishti, ben baki edhe nuk dalin.
E po, plak, shatar, lakabon, për erë parë për shonë jetën time. E ke kabima, kërë? Unë e kam kabima. Ja, nuk jam pa kabon. Ti? Jam njeri mirë. Qafshat dit jam njeri mirë. Më e po, unë nuk të njojta më përpara, se të kisha njojtu përpara. Jam e pa tjetër soj, da kësim bërë ma petin të. Ere më thoshin njeri baba mua. Re që! Ere që! Lëmoje dhinare. Lëmoje dhinare. Ashtaj mille! Po hitore, hitore! E, moj pa, arro edhe ti, natit të shkretin dhe hape. Ja, jeta ashte shkurtër dhe i natit nuk arrojnë let. Qena e amullë? O kryshke, e të thin ti me e të thine? Qa arrojnë? Qe buku. E të thin? Ja. Ka bimi ma? Ua. Ku është nuk të thinë që i bukur, ko të kjeroni të dynja. E që të mbledhë mërje, po të banë tjetër njeri pa. Pra voje të thinë që krushke, e do marrë zhvesh se sa letë do të ndjesh vetë. Po hikë mblere hapë për të mëre. Të lemoj të lere hapë për të thinë se nuk është kam jeti marrë. Po hikë tu ti më lere hapë për gjithë zhbelan për të themë. Po të lemoj gjithë zhbelan po. Të thinë mos ja uprishim fëmive, aj të pajtojemi. Jo, nuk dua. Po, edhe të lutëm largo. Po dilë, dilë për jashtë. Po dilë, orë dilë për jashtë. Se me të gjithë ditë brënda pas kustanit të grave. A dilë për jashtë, në lërë atë të kulonë. E, që do bej për jashtë, unë sigur të kërkoj grua. Ja, baj të kamo, nuk e shiko. Zotrot e qitë kështje e fokrushke. Nda shërin, nda qitë. Unë këtu dërin. Kontrolloj ato fjallë kur i nëzirë nga goja, mërë vesha për jo, jezit! Dhe jo këto ti, mos me thuaj mua jezit, se për qesh unë jezit, edhe dhe ndre jute si jezit e bir jezit i pasaj. E po, dhe më baba të të njajë të në fjallës. E po, dhe me dhe mama të të njajë. Oh. E, kështu që jo di do jetë lastit e pi lastit. E të mesh. Ha. Jo, e. Nuk mund të jetoj do të me ty në një qati, o unë, o ti, kjo pur nuk vete. Meri? Si të kesh Unë... Meri! Oh. Urgjen! Ha? Urgjen! Që është prapë në sutë të dhjo të lutëm, për të fundit të erë. O, urë! O, këj plakë në të shpirë, nuk të bëjë! He, kruske! Ma të saron nervat! He, kruske! Foli pelës! Ua! Jesë, unë do rridhe të qatë ditë, hëtë! O, ti flas pelës, ha? Si, po kushë, una? Po, unë s'kam pelë! Eh! Ti me gomarë! Eh! Nuk bëm të ti me kasë, ti shgomarë Na moj, se vdaleshka! Jo, tu ri! Fush! Gajta më zdomin! Do të rikë du satë më doj kokra e qefi në shu, he? Ja kështu, si sa do rikë! Sigurisht e shtati! Sa? Sa ta bedemi në shtati? Sa të duash shkajtë! Kajtë, he? E po na! Kajtë ta se! Sa do gjithë rishë! Edhe si do gjithë rishë, unë do e rridhe një 4-5 ditë pasë! Ju lutëm! Mos të finit ma! Na! Na, këthej një glanqëke që të mbeshë vetër, me gjithë se i paske kësuer një aty më duket, e? Jo, kur që aty, tre! E mi hajtë bëshë mirë, jo, kujdes të që kënë kokë. Bre, për që është kënë? O bash, moda e fundit e Europës, a kjo që? Kjo është, prendaj, ti andej, unë këthej. Bre, unë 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 Amanet Kizi! Kipë që kjo e të mera... Arrof, qatë keqë? No. Kudo? Kus është Kizi? Kizi është vjera ime! A vjeri! Ja pregoj... Te do me hy pa bajtë këtë nduket mua! Baba, ju lutem shumë qeshni, e? Koli sa teme! Qesh, mama, ja së të duat! E, zonja Krushke! A sa mirë ma loj këtë pjatro nga! Pa doj, mos, nga qyteti jemi se mi nga fshati! E, moj qytetar! E, mos, të mos! E, moj, jemi! Rëmi mamre! Vërëmi mamre! Esni... Esni shko. Nike supra më shumë në po? Se mos disi për qesha dhe kësho. Shkimi pa në vaqim po? Ah,
mama është gjuha europian në shpikja francezve. Rëmi, rëmi, o piti sej. Rëmi? E kru, rëmi, jezo. O piti sej, rëmi, rëmi. Ha, rëmi, rëmi. Po ti, baba, ku e di këtë gjuhë? Unë e di se flet vetëm Europa, po ç'ne fshati? He, po. Fshati ynë është shumë afër me Evropën, nëse. Më falni zonjë, po, se zonjës me lule në duar duhet t'i jap dorën, do të thonë se më sa kupton është zonja e shtëpisë, apo jo? Jo, jo, jo. Jam mamaja e zonjës së shtëpisë. Mamaja! Mamaja e zonjës së shtëpisë. Mi e pi pak këmbën zonjë. Këmbën, këmbën. Compliment. Ja, ma. Ja, ma. Mo. Mo. Undore, zoj, mo. Mo. Kape një undur me ty kishtë. Jam, jam pak me gripe. Mo. Mo, mo. Bravo. Mo, maj, mo. Të mos e bom, është vajsa juaj. Do tuke, tuke. Luanesh? Ato. Luanesha? Djevë Luanesh. Edhe jo. Mo. Lopa. Bravo, Delia. Ej! E qërë? Kërdo? Qa punë e bëti? Êshtë piktor, baba. Piktor. Po piktor. Qa punë e bëni ju piktor të? Puri ju, a i zonjë! Jo, jo! Ska nevojnë për shpjegime, unë e mdjej. Êshtë folklor i gjallë. Një portret sajnash taj që edhe heroik. Një modern mjaft i bukur për na fresket e një kështjeve të lashtë mesjetare. Me se mund ju ndihmoj, a i zonjë? Ne, zoti piktor, kemi ditlinjen e vajzës, mbush 20 vjeç. A dhe? Po më përqeni, zonjë, që nga një grua me kërkesa të larta europiane. Mersi! Bani, që qesh, po qesh, po të kam pesta, hajtë të rejtë. Ka i shkreti ti e paske jure. Pra mua, më duhe, zonjë, të kompozoj darkën. Ui. E sa me të mendoni të këtë tavolina kryesore? Vënse, 25. Gjash do t'jen me kostume blu. Blu. 3 me kostume bëjqeli. 4 me kostume kafe. 8 me kostume të zi. Si. Dhe 5 gri. Gri. Me si. Si. A kini raki? Gru. Udra? Kira, raki. Me raki po. Aaaa, kira. Nita. Nita. Rakia është këmë shim. Si do mos ajo e Laskovikut. Bravo! Jo i gjeti e rrushbullit. Unë nuk krioj do të, por nuk piva i gotë. Bile, duhet të thonë që, kur kam qënë unë i vogën, ime më pas ka pasur dy gji. Një me qumë është një me raki. Unë pas kam thithur nga kjo e rakis. Rakia, zhëmë talentin që gja. Ja. Ma unë zonë pi, pi vërtmisht, edhe nuk e dhe talentin që të mbëllë si. Shëtë! Bani që qesh për qesh, po të kom prestaj, të që të haj. Në deri të falemi, shembu tëplo, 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 tëplo. Zuarge. Gazpach, gazpach. Gzoqë, në të lukëri pati nga e. Hajte të, në mordi gazpach, gazpach. Po jo me gjymo, pi me gotë. Luj, unë mendoj që kësoj pakje së tja, duhet t'i abin një njërë lullaq. Lullaq? Po. Kushe këtë pakjen tjetër, duhet të lymë në një njërë dizele. Qiko, je që je i futi qomble kësaj. Kushinjeri, nga s'ka dhe moj për shpegime. Unë ndijim, e nuas në banera turli. Të roj, tava e kosim. Mirë, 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 farim deri, ko i qete. Të roj, po mos bishum ma që të farim. Olo, Gjojo, pardon. Unë mendoj që përveç dyre faqe vanësore, ne duhet të lyhem, zoj, pa tjetër edhe qjellin këtu lartë. Qjellin e lyhem, pa si u lyhem pa qjellin? Për të lyhem, më më të lyhem, se ju përgje po e kërkon e Europa. E viva Europa! E viva, e viva, po mos e përgjë, kësa nëzje kemi pranuarë. Gja, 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 gja.
E në taksi, zënë? Taksi e në taksi. E taksi. Kseri si lënika? Kseri, si në kseri? Kseri se jo, gjithë ditë me natë kseri. Soj, unë bendoj që këtu në faqen e krau të djatu dhe nëse pa tjetër disa riprodhime të Rembrandtit, Rubensit, Botticellit, një natyrë morte të brakot. Pa bukur, do t'ishtë këtu, soj. E Bangkoku. Bangkoku, po. Që parka të bëhet sa më popullore, kështu folklorike, me taban, kombëtar, unë mendoj që duhet të sjellim dy piktura, të një piktori shqiptar me famë evropiane, një far Ibrahim. Po si ka Ibrahim, një Ibrahim? Jo, mama, e karta. Afusha. Jo, mali. Më duke që ka, e ka bregu. E më kujtu o mama nga një komshin që kemë patur ke palati 176, një skandalozi jo van bregu. Bravo! I juve gjetet e ka kodra. Gjberi kodra, gjberi bregu atu ja. Gjisu orde njerë, shëndete du bëri pashe nga e. Edhe një qitë bajzar. Falemderi, pi. Qkema, aman. Gjagji! Në mëse u bere e laq. Ndroj rakia, Gjagji. Jo, në ke një Gjagji. Rangaj! Unë them që du t'i ndrojme dhe këto. Por dronet këtu. Por dronet! Kua? Si t'indrojmë, ku t'iqojmë? T'indrojmë pa shtërgonë e zëzojmë. Si, po të fëtuarit ku do t'u dhe? Në t'u dhe një! Unë e ku të duen shpëtuar nga të fëtuarit, po? Po që të vëmë? Në vëmë të dhe zëzojmë, në duhet të dhëtosim pa shtërgonë të tjera me përmasa gjigante! Hajde këtu mërë! Gjigante? Po! Qarë është të karike të shëmëtura, nga i kiri tjetër, nga i kiri më edhe këto projektorët duhet të ndrojmë pa tjetër, se janë qërkone, bojnë shpelikane! Edhe këta bazhurin e kiri marke piramida duhet e gjurë kënjë, po më. Pa tjetër, edhe këtë salën këtu, duhet a lyhe me njërë tulle, po të mamë si fabrika tullës që është privatizuar të një qërë. Jo, e zesa, zhojnë! E zesa na duhet! Na duhet e zesa se do të lyhem mombiljet! Edhe juve pse qefni, keni qefni uare sa që qefni. Juve duhet të dini gjithë për jashta! Këtu duhet rrinë vetëm europianë! Përveç duhet kameraman dhe kua. Edhe si për këtyre poltroneve, neve duhet të ndosim shilte këshu orientale, me TV, me kunga, edhe me qamia. Edhe i gjmer! Jo qyqja, son, jo qyqja! Po shpendë të i qkoku! Ti gërë e dojtën dhe pajitë! Në zemë! Mimi të lakë! O, të lakë! Ipe! Atë që në përgjë! Jeshtë të ha! Na, po jo mua, jo mua! Kizit! Mama! Atë ti preshtë! E bukura! E shtrenda e dashur me lullet të bukur, mama! Ti gërë e dojtë! Më lejoni t'i u qiras me e këndë popullore tiranasa. Këndë qoni kësë elbio, o shtamu rëvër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 
Usta mulat. E că din... Vroniu, neveje mi lideri familjes. Ui, jes, si, da, no, orosho, evkaristo. Kush ishte? Ishte centralistja.
E po qështë këpikezis, kemi qenë në pip të mëngjesit që po impresin të europian edhe s'pomin e s'pomin. Do vini më ma po me siguri ka penguar shiu, shiu. Shri për tërë së rodhi gjithë qjeli së të rodhi, rodhi. Mama, shurrati mata është edhe të matë. Jo thash, ty do të naturproj sotë me europianët, por i kur puna. Ja. Ullua kroshka, ullua, po të dhe mi prapanica ty. Ullua, të mërshme. E me që po durojt kjo trejt në shpanar. Baba, ju, ma, ju lutem shumë. Ju lutem se Zilja, Zilja. Zilja. Droni ju neve jemi. O, oh, gartjes muqës gartjes. Gartjes kamerades. Ja, svini do të. E po punë qeveri e zvaren nga juve. Gartjes muqës gartjes. Buenas noches kamerades, buenas noches. E kush ishte? Ishte Armando Vita Caruzio, mi kujera Sanche Alvarez i Doqi. E qërë është gjithë dy kalami gjatë, more lite? Ma shpanjoli? Ua, po pëse kajti gjatë e paska? Në përgjësi spanjollët që e kam të gjatë. O, mi guerua nuk vje se kanë deshje me demat, pa, pa. Po që? Ma, ambasadori spanjollë, mi guero Sanchez i baba, nuk vje se ka pritje në ambasadë. O, pika, po pëse sot e gjeti të pritet e... E pre të baku e pre. Zilja, Zilja! Dhroni u neve jemi. Stefani? Cili Stefan? Wow! Stefan Papuni, mora ishu qatës. Franz, Shqipri, Franz, Shqipri, Franz. Oh, Stefan Papuni, ishu qatës Franz, Shqipri, Franz. O si një more, more Papuni për shqipësese? Jo, more. Ua, more Stefan, që më ti. Që është më? Ua, po si do t'i dhe memit, more Stefan. Si do t'i dhe memit, more kam edhe me zemër memit. Memi, memi, e motre Stefanit, ajo peqareshke lasht, ka thyrë zverkun. O, pika, pika plakës, po pëse sot e gjeti të thyrë taj... Gërdala të treqit. O, gërdala? Shla gërdokull pa thyrë? Alo, Stefani? Ua, lëre, lëre, Stefan, shna the, i ku darë ka tani, na ti do t'a kemi mëngjën e qëmën, si kështë e imrin buqi? Dhoke me dhoke, dhoke. Të falja bu, dhokes, të falja, miru pavshin putë nga na ime. Pu, vdekësh i shala. E po, si u prishin ta njerës me mama, si u prishin, ha? I dhimë se të shqeshin këto si edhe për qupën, e më nëzirë tjetëri mua, dhoken të thyrë në mes. Apo qa? Me gjithi djali. Zilja! Zilja! Jema jo, jo, se ne e më përveshë Zilja. Zemo që nga Zilje! Zilja! Zilja! Bombaju, bombaju! Bombaju më se po u theve ti, s'ka po misteri që të njitë. Droniu, neve jemi lideri. Erullau? Cili Erullam? Si? Qërtë ka mund të? O, u shërin të parë më duke bjenë. Babalartë motra i kemi. O, o Erullau! O Ljake! O nga të kemi, e më falj. Po nga, si e ke atë mbi emra, që keti? Tole, tole, tole. U tole, tole. Dali, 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 dali. Buqë që mi kam shumë. Por me to? U ka po. Ta. To. Ua, tole. Është përkëtyesi i gjermanishtës. I thuaj duhet vish pa tjetër se të kam të kostumet blu. Se gjermani, thuaj. Herë, tole, herua. Shtaj gjenë mutën unë dojtopën. Hej, mos e ndër tër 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 tër. Ka çfarë kjo? Zëra, do bie? Jo. Po pse? Po ndaj ti shoqi me shoqin. Po pse? Se, sepse ftesa që me shoqe i ka dërguar të shoqit, i ka rënë dorë shoqes. E shoqja e ka pritur të shoqin për emrin si me shoqe. I shoqi se ka ditur emrin si me shoqe. E shoqja xhenozë me shoqin, kështu që po ndaj ti shoqi me shoqen. Me vërtet? Si? Po do gjysh po ndaj. Si, po në Hagë, në Hagë. Por që shëshme mama, jo.
Jeri në kushin të jetri në aneks, Marina. Pika, o zotë shkruaj një randë. O, gjelose, me meri gjelose. Ja, me jo, është ta mama jo. O, me këto butale që që povim ne këtu, të bëjmë ne gazi botës. Ua. E. Ta nuk të thua, cila është ajo botë që ne do të bëjmë i gazi. Ajo botë që është me mirë dhe nga meni, edhe nga lipi. E dhe gjonë, me mama. Ja kështu më mletë këtë muaj gjithmonë. Më shkoj e da me lotë në sy, më shkoj me të lapë të pika, më lapë. Jeta më ilu se është pas ty që të nxjerë suratin ashtu si që ke. Shtrem të ke, shtrem të nxjerë. Ndrej të ke, ndrej të... Ja, Florin, Florin të dy, Florin. E po, pëse nuk thua ja ta mamë si surat jo? Se ke më të mirë. Po, jam tuti. Ha! Lëri të lafi se s'ka lezet. Ba vëndin aty dhe mos t'i fryzë zjarë. Ua! Ja kështu të trebë. Se sa jeti e zjarë, fikse sa? Ua, ja, dhe pa. Po, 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 kam dalë pension. E da shumë, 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 shumë. Shikja mo e Silja! Isisa! Kukës një kukë, kemi në kukë, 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 Më pani që qeshko, qeshko, të kemë mes të hajtë treti. Luan, Luan, Luanesha, pjell, Luanesha dhe jo. E se sa no, pa e rita. Bravo, mama dhia e gjete. Ua, ua, ku shëftoj, Viktori, ku shëftoj? E na kashku menja me u martue. E se sa, buqi i gëlqerja. Qimiri! Mori, mori! Nxire për jashta se më filluan efe. Aha, mua nuk më nxiri do të për jashta se unë se shpeti do të bëm njeri u i shtëpis, zonja me, me i reme. Ua, e po këtë me i reme, smauqit që smauqit. Sa e qdot, me sa e qdot! Së bëm kompromisa ju, i qëndron për stita saj. Faturës, me fatura ju. Uronio! Stani! Nana, ma kërë Sandri, ma visho kuj të mojtoj! Trampolini! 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 Mirë se e rëtë, po u lurire hato se majnë kemët. Kemi marveshke jenë me specializimë në bravo. Vëqo! Na të kemi e! Në aperati, gjaqe. E dy gjanë maj kërëshke, që në aperat sakë. Se egzakt të mokë? Vë, e. Kur të shkosh? Vë, aperat sakë. Do t'i kush i garanci edhe? Vë, aperat sakë. Në që më halë një aperati të re? Në kalaja, gjaqe. E, pa si pa. E, dy gjanë maj kërëshke, që në kalali. Se egzakt të mokë, kom sakë. Edhe mjë të kamitë. Edhe, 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 edhe. Më... Falni mua. Juve... qini nga Berati. Nga ju kemi. Ju të kojmë njës, mi. Një minut! Desha të them diçka, gjagje Filipini. Më të bare pa emrë, mos të lërë, po. Do, shuaj e në këndrë mund të thua shtu e, po, mund cishtë jo me përmbajti dashurie. Vetë me dashurie, më kam të thua. Me përmbajti e dashurie që të shkeme të... Ashtu. Ashtu. Përmbajti ashtë kjo. Ashtu, unë me Florën, ashtu, duhemi, edhe, do të, ashtu, fejohemi. Mirë, ma mirë, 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 po, po pëse një vrikosë, e shti pëse në këtë duhe. Me vrikosëm që të shkeme të, ashtu. A e dini ju se dashuria ka nevoj për... Për ashu, a? Për konflikt! Për konflikt!
Nu ka. Dashurina. Dashurina, Rezilia, Valerio. Zilia. Zilia. Papà. Groniu. Neve e militeri famiglies. Dash na doni neve. Flora. Flora. Io do niube. Allo? Allo? Po, në regu. Po, po, do të vinë të gjithë. Miru pash. Ku do të veni të gjithë? Janë shokët dhe shoqet, mami. Presim që të festojmë ditë lindje. Po të ftuarë që i presim të vinë këtu. Ka dhënë përgjigje në telefon. Jo, të tjerët kanë bërë shumë ftesa. Ftesa? I ka buqi në sirtarë. Zemra do bëjtë sajnë a jështë! Wow, wow, wow! Po të shta bërë, more pile, të shta bërë! Në pritëm të gjithë dhe të tisë do mëna! Shkoni! Shkoni! Unë me mamin do të presim këto. Do. O mami nuk vinë, me mami nuk vinë. Në gjohë se janë Europian, do të vinë. Se exakte bërë kom sa. E po mirë pra. Boni si të doni, ne me buqin sënë te. Juhu! Qipnime, qipnime! Qipnime! Shkoni juve, unë me mamin do të presim këtu. Më duke se do të presim ne atje, se exakt mo, kom sa, ma mor. Hajte, hajte, ti që e mohi, hajte. Hajte, së kjerë ti papë, o ju i papë, o që i papë. Qëmarë zira bërë në këtë botë? Letë kërë shkollë tjetëri sa të doj, lajthit nga mendje kokës. I po kokë e grurje e shonë. Ma kini pari go marë të murën pula njërë, ku e shonë. Që më dhe tërgje! Hajde mos pik në sytë më dhe. Hajde se vetëm me ty mund të mene në veshurë. Yeah. Thank you.
Tere!